Një seancë tensionuar parlamentare kjo e sotmja, Byroja e Kuvendit ka përjashtuar për 10 ditë deputetin e Partisë Demokratike Flamur Noka nga punimet e Kuvendit. Shkak është bërë përplasja që deputeti i opozitës pati me atë të mazhorancës Erjon Braçe brenda sallës së Kuvendit pak orë më parë. Sherri pengoi zhvillimin normal të seancës, e cila u ndërpret disa herë. Një seancë e tensionuar parlamentare kjo sotmja, Byroja e Kuvendit ka përjashtuar për 10 ditë deputetin e Partisë Demokratike Flamur Noka nga punimet e Kuvendit. Shkaku po përplasja që deputeti i opozitës pati me atë të mazhorancës Erjon Braçe brenda sallës së Kuvendit pak orë më parë. Sherri pengoi zhvillimin normal të seancës, e cila u ndërpret disa herë. Noka, zoti Noka, olo në vend se të nxjerr për jashta. Zoti Noka, olo në vend se të nxjerr për jashta. Të lutem. Tani Flamur. Zoti Noka, Flamur. Olo në vend dhe mos thyej. Flamur. Zoti Noka, liro sallën, dil nga salla e Kuvendit. Zoti Noka. Zoti Noka, liro sallën e Kuvendit. Zoti Noka, liro sallën e Kuvendit. Po, ata që shkelin rregulloren lën sallën e Kuvendit. Dalin jashtë me gardbiles. Atëre ndërpritet seanca. Ndërpritet seanca për 5 minuta, ndërpritet seanca. Pas vendimit të byros, opozita braktisë seancën parlamentare, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, e konsideroi vendimin e byros të padrejt, duke theksuar se opozita dhe njerëzit e thjesht qohen në burg, ndërsa kriminelet lihen të lirë për të blerë vota për Edi Ramën. Paloka tha se 18 shkurti është thirrur për këtë dhe se shqiptarët duhet të rrëzojnë Edi Ramën, ose ndryshe duhet të mbajnë mbi supe diktaturën e krimit. Pas fjalës së tij, opozita u largua nga parlamenti.